Ka tinguj që jo vetëm dëgjohen, por ndjehen, sikundër, ka instrumenta që jo thjesht bëjnë muzikë, por tregojnë histori. Sot në Mozaik Talentesh do t'ju njohoj me një djalë të ri të talentuar, i cili ka zgjedhur të flasë pikërisht kështu, përmes violinës. Violina, një instrument i cili simbolizon klasin, dashurin, shpirtin e qetë, do të na vinë përmjet një talenti të ri, i cili premton shumë për të ardhmen. Ai është 18 vjeç, por ka 12 vite që është dedikuar muzikës. Kam pranë meje Erion Lapushin, nxënës i shkollës artistike Onufri. Erion, mirë se erdhe në Mozaik Talentesh. Përshëndetje. Kush është Erioni për gjithë ata që janë duke e parë për herë të parë? Atëherë jam Erion Lapushi, jam 18 vjeç, studioj violin për 12 vitesh në shkollën artistike Onufri në Elbasan. Si ka lindur kjo dashuria për violinën në një moshë kaq të hershme? Dëshira për të mësuar violinën lindi që në fëmijëri, pasi u njoha për herë të parë me tinguj të violinës. Domethënë një ditë shkova në teatrin Skampa dhe direkt më ngjiti violina. Ke 12 vite që studion në shkollën artistike Onufri. Çfarë ka ndryshuar nga dita e parë që ke hyrë në këtë shkollë dhe deri sot? Në fillim thjesht ishte një dëshirë për të mësuar violinën, por gjatë rrugtimit u bë pasion edhe qëllim për të vazhduar së më lart në të ardhmen. Pse sipas mendimit tënd, dhe këtu i referohem faktit që ke 12 vite në këtë shkollë, pse një i ri i cili synon artin duhet t'ja besoj studimet një shkolle artistike dhe jo një institucioni arsimor të zakonshëm? Mendoj kështu sepse shkolla Onufri është një institucion që ofron gjithçka për të bërë një artist i formuar në të ardhmen, edhe sepse ka një staf pedagogjik shumë të përgatitur në lidhje me degën e artit. Ti ceke pak, por e mban mend momentin e parë që je ngjitur në skenën e teatrit Skampa, ke qenë vetëm 7 vjeç dhe nuk di emocionet e atij momenti që mund të ketë një fëmijë asaj moshe. Po padyshim kisha emocione sepse ishte hera e parë që ngjitesha në skenë dhe që interpretoja përballë një publiku të shumtë në numër. Që do mbetet, kam përshtypjen gjatë në memorien tënde hera e parë. Padyshim, po. E në fakt çfarë ndodh me Erionin pasi e merr violinën, e vendos në sup dhe nis të performoj? Ndjej emocionin e veprës muzikore dhe përpiqem që ta sjell atë në mënyrën më të mirë të mundur, dhe interpretimin e violinës. Violina mbas je një instrumenti i cili të fal qetësinë, shpirti duket sikur gjem paqe, po për ty në realitet, është qetësi apo shpërthim emocionesh? Ajo varet dhe pak nga pjesa në vepra muzikore, për shembull disa vepra kërkojnë qetësinë dhe disa tjera shpërthim emocionesh. Unë më shumë te shpërthimi emocioneve jam, kështu që. Unë të doja në fakt që këtë ndjesi ta ndanim me publikun. Erion, të ftoj që të përcjellësh pak nga arti yt.
Ke marrë pjesë disa herë në kompeticionin Tirana Talent, ndërkohë që je vlerësuar me pikë maksimale. Çfarë do thotë kjo për ty? Kjo për mua është një arritje sepse performova përballë një jurie profesionistësh dhe kisha konkurrencë shumë për sa i përket violinistëve të tjerë moshë time dhe vlerësoj faktin që më vlerësua me 100 pikë dhe me çmimin e parë. Në fakt, çfarë sakrifice kërkon që ti jesh një artist që ndër të tjera ka dhe pasione, por ka dhe shkollën? Çfarë sakrifice Për mua kryesorët janë studimi i përditshëm, të paktën 3-4 orë në ditë, pa zhvullneti për të mësuar, për të ecur përpara. Pra, po thuaj që në fakt edhe të kushtozon, duhet bësh disa sakrifica, a? Po, patjetër, duan ka sakrificën, gjithmonë nëse ke me qef, nëse ke vullneti për të ecur përpara. Sa suportuese ka qenë familja jote në rrugën tënde drejt artit, sepse me sa di asnjëri prej tyre nuk i takon fushës së artit. Prindit ka qenë shumë suportues dhe janë shumë të rëndësishëm në rrugtimin tim artistik, sepse më kanë ndihmuar dhe mbështetur që nga dita e parë dhe kanë për të qenë në mua që nga hera e parë, në momentin e parë. Po mësuesja jote, Eriketa Peni, çfarë përfaqëson ajo për ty? Ajo përfaqëson shumë për mua sepse më ka mësuar të rritem dhe të bëhem një violinist i mirë dhe mbi të gjitha një artist. Puna jonë nuk ka qenë një punë e lehtë, por fal përkushtimit dhe durimit të saj, kam arritur të përmirëson nga viti në vit. Dhe jam shumë mirënjohës dhe falendërues për gjithçka që ka bërë për mua. E falenderojmë edhe ne zysh Eriketa Penin për të gjithë kontributin e saj dhe për faktin që po kontribon në artist me shpirt kaq të bukur dhe të qetë që vetëm ju artistët në fakt dini që t'jeni. Si çdo djalë i ri, besoj që edhe ti ke ato pasionet e tua për sportin, futbollin. Në fakt duket sikur të gjithë djemt e kanë pasione të tilla apo jo. Pse është violina ajo që fiton gjithmonë? Padyshim kam shumë pasione të tjera si çdo moshatar i imi, por violina fiton gjithmonë sepse aty gjej emocione ku si gjej askund tjetër. Kurioze jam në fakt, si e kompozon kohën, si e gjen kohën edhe për shkollën dhe për violinën? Kush merr më shumë nga e përditshme jote? Këto 3 vitet e fundit, sidomos tani në gjimnaz, jam përkushtuar shumë më shumë violinës, pasi e kërkon më shumë ti fokusohesh violinës, por prapse prapë nuk e kam lënë dhe masdore, shkollën dhe pjesën e mësimeve kryesore. Ka një figurë që të frymëzon, do doje t'i ngjaje, sapo përmendë Erioni, në sinonim të ishte dhe kjo figurë? Po, është Augustin Andelik, është një violinist i shkëlqyer, gjerman, dhe ka një interpretim shumë emocionues dhe teknikë të jashtëzakonshme të duart. Përpiqesh në fakt të ngjash në performancat e tua, duke qenë se është një figurë që të frymëzon? Po, patjetër përpiqem, marr si kopje, domethënë interpretimin ose performancën e tij dhe përpiqem sadopak të bëhem si ai. Çfarë do thotë për ty të jesh një violinist i madh? Të jesh një violinist i madh do thotë të luash shumë mirë në violin, ta kesh vullnet atë.
Shikon të ardhmen, domethënë të lidhur ngushtësisht me violinën apo jo? Besoj që dhe studimet do vazhdojnë si do vijoj me ty në vijim të rrugtimit. Po, deri më tani ashtu mendoj që për violinën do vazhdoj. Edhe shpresoj të jetë sa më lart. Në fakt edhe unë të uroj një sukses të tillë. Pra, të ardhmen e kemi drejt rrugës së artit. Po. E ndërsa po cekim fundin e bisedës, le ta lëm edhe një herë tjetër violinën të flasë për ne. Që bëjnë shurëm, si kundër ka të tjerë që lënë gjurë në heshtje. Erioni, padyshim është njëri prej tyre. Erion, të falenderoj shumë për emocionet që përcolle për ne. Ju falenderit juve. Ndërkohë, unë ju lë takim në puntatën e radhës. Deri atëherë, mirupafshim dhe përqafime.